Depozitimi i mbetjeve të ndryshme vend e pa vend nga qytetarë e biznese është kthyrë në shqetësim në territorin e Bashkisë Lezhë. Problematika është ngritur nga nënkryetari i bashkisë Ermal Pacaj, sipas së cilit papërgjegjshmëria e qytetarëve është mjaft e lartë në këtë drejtim. Pacaj bën thirrje që mbetjet të hidhen në vendet e përcaktuara nga Bashkia Lezhë, pasi në këtë mënyrë eliminohet ndotja dhe kemi një mjedis të pastër. Vihet rreth paralisht edhe kuptohet sa lart është papërgjegjshmëria në këtë rast. Mbetjet e peshkut janë kategorikisht mbetje të ndaluara të hedhen edhe në kontener të mbeturinave, jo me të hedhen rrugë. Po papërgjegjshmëria shkon deri në pikën që i hedhin në rrugë. Normalisht ne Bashkia Lezhë është në luftë të vazhdueshme me këto fenomene. Pavarësisht gjithë punës që është bërë për ndërgjegjësimin e bizneset, pavarësisht gjithë punës që është bërë për ndërgjegjësimin e qytetarëve, pavarësisht gjithë punës që është bërë sepse në fakt në luftën me mbetjet, Bashkia Lezhë përveç një aparat administrativ është kthyer edhe në një makineri e cila punon si ndërmarrje, e cila fokusohet vazhdimisht vetëm te pastrimi. Bëj thirrje, gjej rastin, t'ju them gjithë bizneseve, kontenerët e meturinave janë vetëm për qytetarët edhe jo për bizneset. Bizneset kanë orarin e caktuar të cilë duhet dalin dhe të largojnë mbetjet kur makina meturinave kalon aty. Gjej rastin të bëj thirrje gjithë bizneseve që duhet bëjnë shumë kujdes edhe me orarin e tretjes së meturinave, edhe me orarin, edhe me llojin e meturinave që i hedhin në kontenerët e meturinave. Kontenerët e meturinave nuk janë për bizneset, janë vetëm për qytetarët. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ato janë materiale shumë të rrezikshme, cilat nuk është se mbajnë vetëm dosin ambientin, por janë edhe të rrezikshme për shëndetin e gjithë neve. Kështu që besoj se normalisht që janë rastet gjithnjë në reduktim, po besoj që me punën për ndërgjegjësimin e kësajt, ne t'jemi drejt zhdukjes përfundimtare këtij fenomeni. Rasti më i fundit ishte hedhja disa mbetje peshku në anë të rrugës drejt zonës turistike të Shëngjinit, duke krijuar një ndotje mjaft të madhe, ndërsa autorët nuk u identifikuan.